Mirëmëngjes, mirë se keni ardhur në ABC-n e mëngjesit. Ja ku jemi edhe sot në këtë tendë datës 25 maj 2023. E mbaruam edhe këtë muaj pranverë, por s'kemi parë gjë, domethënë as diell, as vetëm shi gjithkohë. Dje ka qenë kohë shumë e mirë, mirëmëngjes. Unë jam në Prishtinë, vitë shi mas dite. Okej. Po dje ka qenë mirë. Sot? Sot? E kishte dhënë që do binte shi mëngjesit. Mirë, do. Dielli ishte fantastik. Të lutem, do bësh parashikim apo jo, domethënë? Ju kam thënë shikoni brenda zemrës në mëngjesit, sepse aty është dielli vërtet. Në rregull, në rregull. Ndërkohë jemi përshtatur me vijën editoriale nëpërmjet Rominës. Ajo ka veshur diçka signifikative që nuk lexohet në kamera. Mirëmëngjes, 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 mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirëmëngjes të gjithëve. Mirë se keni ardhur. Mirë se ju gjetë, se keni ardhur dhe juve. Po, pra, mirë se na keni gjetur. Tani duhet të fillojmë kursin tonë të trenim, se nesër pas ne do bëni zonja, domethënë ju jeni zonja, po. Jo, zonjusha, zonjë quhesh kur martohesh. Duhet se Akademia e Shkencave e kanë thënë se do të thot vetëm zonja, ka hesh. Vetëm vetëm zonja. Unë se pranoj. Ashtu. Se pamë zonjë kam unë? Edhe ata nuk kanë pyetur kush nuk e pranon këtë gjë të ngrejt dorën, nuk e than. Jo, nuk pyet Gjino, nuk pyet njëri. Jo, jo, jam zonjush. Ti e di që Gjino tani që bëhet vap nuk ka nevojë për çadër për të futur në hije. Jam zonjush. Kam vetëm një. Përse ne vajzat kur na bëhen vetuat, domos ato që kanë tek vetur. Po pse ku të vajti mendjet e vetuat e Gjino? Nga të ndër gjinush. Vetuat gjinush. Na, a e kupton. Është kompliment. Është kompliment. Kompliment kur ke vetullat. Domethënë të plota vetullat. I ke një vetull gjinush, se është një. A. Fillon? Një vizë. Nuk ekziston ende, se un për shembull si heq kur, janë të mia. Si ka për mamën. Edhe ti ke vetullat gjinushi. Jo, jo, gjinush do isha nëse do ishin të bashkuara. A, e kuptoj. E kuptoj, e qartë. E qartë. Zonjush. Faleminderit. Po ashtu zonjush. Urdhroni. Urdhroni një zonjë. Urdhroni. Tani, është puna që martesa thuhet që fillimisht është vjen nga dashuria. Me shikim të parë, në rastet më të mira. Pastaj pson një lloj metamorfoze dhe kthehet në shoqni. Ose miqësi, ne kështu më. Mos në vëllazëri, që kanë ajo vëllazëri është deklarata e shoqëria, në motor e vëllazë. Kjo është perverse, domethënë deri këtu nuk mund të arrit dot, domethënë se. Po do ti ata që gjithë që kanë thënë që të kam si motor ose si vëllazë janë martuar. Domethënë marrëdhënie gati incestuale, domethënë po jo deri këtu, jo deri këtu. Megjithatë, vjen një moment që burri ngren antenat. Flokët. Jo, nga në terat, duhet tjetë ta ketë mëndë mësim gjithë ditën, 24 me 24. Si duhet cilët, qëfar duhet i thotë, si duhet i bëj punë të shpisë, si duhet i akurosë, si duhet i presi njështë e nusës, e gjitha e këto. Ja, po kështu se duan. Si, nuk e do. Jo, bëhet vetë aji, nuk është nuk e të në epson vetë. Gjëtë rrugës, kjo është metamorfoza. Kjo është metamorfoza. Dhe shëmbujt konkreti kemi. Tani, puna është si ta kuptosh që po të afrohet gruaja. Dhe më ke parasysh të makinat që parkojnë edhe kanë kamera mbrapa? Sensor. Burat i kanë shpik sensorët për para se të shpik e teknologjia. Vje me frekuencë. Po, pra, po. Edhe ka një këshu, në gjithë në frekuencë. Dhe nuk ka inteligencë artificiale që të dimojnë në këtë rast. Pra ndaj, le të shojmë se si ta kuptosh kur të afrohet gruaja. Kuptohet nga dashuria. All eyes on me, live like a fucked up nigga until the day I die. Live like a boss player. All eyes on me. Live like a fucked up nigga until the day I die. Live like a boss player. Hey, to my nigga Pac. Live my life as a thug nigga until the day I die. Live my life as a boss player. It's even getting hot. These niggas got me tossing shit. I put the top down, now it's time to floss my shit. Keep your head. Për emisioni që jemi, japi metoda efikase për një harmoni. Edhe kontemporane. Manuali gjatë. Po, po, po. Dora cak, që e qip. Se si të kesh një mardhenje në qift të sukseshme. Po, shpak më i mazë dora caku. Tani, në qofë se nuk ju gjënde në biju të kësaj natyre, mund përdor një këmbanat për dhe një delet e kështu më radhë. Ashtu kuptoj, jenë si. Që të kejhe? Këmbanat në këmbanat. Për brënda shpis në intimitetin të ndë, ose një këmbanat vogël në formë varset. Edhe kështë disë të rënqethe trukës. Pa, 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 pa. Ka plotë, më. Tani, ka një fatkesi shumë të madhe. Dhe për këtë fajnë e ka Romina.
Muamilor fare. Sa ko isha në Facebook, Romina ngulmonte që unë të futesha në Instagram. Unë futa. Ja dola. Po, nami i zi, domethënë ditë për ditë, ditë për ditë, më në fund ja doli. Tha ti ke për të bërë namin në Instagram, mua nuk ma varr njëri. Një K e ke kapur. Po, shiko. E di pse nuk e ecë. Se duhet postoje si ato videot që fillove shumë mirë në fillim, se fillove të postoje video nga përditshmëria jote, teksa këndoje, teksa stonoje, se njerëzit duan realitetin. Kur fillove të postoje ato librat, e disa pun ka bëja i Castro Zizo që i bërë tag, që the sa stonon kë Castro. Dhe mbi gjitha të postosh pa filtra, si që e? Mirë? Jo, jo, me pa filtra. Pa filtra, realiteti kjo është, mos të përdorësh filtra. Dua të përdorë filtra, po s'di. Kur të bënim video, dilje me filtra, me qërpik. Pra ndajmë duket vetja si kam dalë nga ky filmi i fundit i Disney-t. Me sirena. Me sirena, fix. Kjo është Chelsea, pra mos posto më libra në Instagram, leja Facebook-ut. Po, un libra shkruaj. Dekord, po Instagrami ka tjetër kategori ndjekësish. Nëse lexova një artikull. Mos përmendim TikTokun. Pra, lexova një artikull dhe kjo ishte dramë, pra një ditë, prandaj po e them që tani që Instagrami paska dalë jashtë lojë, domethënë nuk është më në mod dhe tani është TikTok. Harroje se Instagram në TikTok ja ku po ta. Të lutem mos bëj prandaj atë, mos thuaj. Un kam thënë me kohë që duhet ta hapësh TikTok. Po. Jo, e pam, domethënë hapi doktori TikTokun, e pam si shkuan zgjedhjet. Po ti s'kam të dongë, shëri rriqe. Jo, po erdi luli. Jo, për gjithë, më sa u futë doktorin TikTok, ta ku shfaq luli në kovrën shtypit. Nuk e shdorë. Popra, edhe ai në TikTok së shpejti. Normal, normal. Dhe kishte, e vutër e dje lulin? Me blushon modelin e flokva? Edhe veshjen. Përveç kësaj, dhe më thënë, kishte heqë këpucët me maj. Oh, se fillon të shqatë. Edhe kishte heqë këmishat. Po pra, në ndryshim të këtësor. Gjithë shka, më. Gjithë shka, kështë ndryuar krejt. Ti ndryshë. Më pëlqeu shumë. Hollandez, tipit. Jo, jo. Edhe ti je pak me një stil më europian. Kjo është e vërtet, dhe deri dje kam qenë stil çam. Nëse, le të shohim tani se si e mëson shqiptari TikTokun me këtë rast, po marrë dhe leksionet e para për vete. Ja. Funksionon kjo? Jo. Po, po, po. Jo, jo. E pasi një provuar që është të dëthoja. Dorë me një. Dorë me një. Normal që i bëjmë të gjitha provat. Ore, ti ta dishti sa prova bëjmë burrat. Dhe në përgjithësi provat i kanë me veten. Dhe janë si shkencëtar. Mos na gatro atje. Ju e mbani mendë suksesin e jashtëzakonshëm të Belos, i cili fitoi zgjedhjen Tiranë, po ja volli Lali. 60.000 diferenca të vjedhura. Kjo është pa diskutueshme, po vërtetohet, vot për vot. Aman, solli një gjë. Unë mendoj që 10.000 votat e fundit nuk e ka vjedh Lali. Kush? Arber Mazniku. Okay. Kaloj, i ra rruga dhe i vodhe 10.000 votat. I vodhin xhep? Se nuk i din këta gjithë ato. Do të thoshe Bejko? Jo. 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 Ai gjunte me gurë, do të ishte ndryshe. Por, do mbetet historike në analet e historisë shqiptare e folmja mrapq e Belos. Qëmbra. Nuk e fliste e mirë, jo. Dhe kështë një gjë, sa një sapo doli Belo për këtë gjë, filluan njerëzit, o, po ne kështë maruar që dim të frasim qëmbra edhe ne dollë njërës, dollë në adhuruës, të asaj të folure. Dhe mendoj që nëse Belo do ishe në kryet të bashkisë të Tiranës, do flisim gjithë qëmbra. Në shkreta unë do mduhe dora cak për këthimi. Kjo është dhe arsye që u sqarua më në fund që e folmja Ulsi Manjës nuk është qëmbra. Ashtu e ka. Po jo, ne kemi zgjedhur se mund të përdornim titra, teksa Belo fliste, kemi titra poshtë. Si në rastin e filmave të Kosovës. Në çdo rast është e zgjedhur. Në çdo vend që shkoja dje në Prishtinë dhe flisja thotë ku i ke titrat, s'to kuptoj. Ishte mirë shumë. Dhe ti si u përgjigje? Ja bëre si ja bëre, kështu nga keqja. Jo, më zgjidha foton e tavolan ballës, trembeshin gjithë. Pas taj kisha një pjesë vogël të regjistruar audio të Klamur Nokës. A ty pas taj paske vënë vullën? Ishte një mbrekulli, nuk e ke i dërë. Me gjithë, kemi një rival të Kosovës. Qëmbra dhe kë? Qëmbra, po. Nuk e qëmbra është gjithë ndejtë. Po, pra, kandidat dhe kë? Ky ndoshta i përcon kushte, dhe i sa fletë qëmbra mund të kandidojnë. Kushti bas. Pa problem. Thank you.
Çka ofron puzhina juaj kukullore? Puzhina e kukullore ofron të gjitha speciali qurbat për qytetarët. Tu fillu pe keni pamish me sëll, 2 euro gjys, pasta kemi sërmish me pa, njajtor 2 euro gjys, kemi gumish me lash, është 2 euro, pasta kemi lamish me gush, 2 euro gjys, kemi specat mish me mush, 2 loje, shumbure dhe baborka. Çfarë janë sumburët dhe baborkat? Gullash. Të sumburët dhe baborkat nuk e di, domethënë, po specat me musht. Jo, specat me musht. Musht, mes. Është mirë shumë. Po kjo është sfida pra, kjo është ka sfida e vërtet. Jo çëmbra do si dhe do mbetemi në Kosovë, domethënë, sidomos mbas të transmetimit të dieshëm historik nga Top Channel, një filmi të Kosovës me titra, domethënë, mrekulli. Nuk ka, më mirë se ka. Rusha. Edhe mos kujtoni se kjo ndodh për herë të parë. Nuk ndodh për herë të parë? Po. Kur ka ndodhur? Ndodh për herë të dytë, se ka një seri tjetër filmi. Po pra, është gjithkohës. Tani kemi filluar të zbulojmë se si të kuptohemi me njëri tjetrin. Për shembull, në një Shkodran për vizitë në Tepelen, për shembull. Dhe takon zotin Tërmet. Domethënë, kuptoni ju të pastaj se si po shiten tek medreseja, këtu ku janë kinezët, po shiten aparate, ambulante titrash. Vedem se ata akoma nuk i kanë përshtatë gjuhën shqipe dhe dalin me eroglife. Po kjo ka pak problem, se ne i njohim gjithë eroglifet. Do shta nuk kuptojmë një kosovar kuset, po eroglifet. Ne, ato, ja, në majtë i gjithë. Dhe për t'ju vërtetuar që stacionin fjalë ka bërë shumë mirë që i ka vendosur titrat, dhe japim një dëshmi konkrete nga Ferizaj. Dhe më sepse në Ferizaj në ratë parë hajtë shumë mirë. Po. Në ratë dytë kemi goxha audiencë në Ferizaj, përshëndesim gjithë. Në ratë tretë ka ndodhur një ngjarje e cila ka tronditur Ferizaj. Tronditur? Ka ndodhur. Wow. Dikush në Ferizaj ka thënë po. Ka thënë po? Ja ka dalë. Më në fundë të thotë po. Po. Jo, po. Keni po. Qenë gabim apo s'ka mundsi? Po. Prandaj le ta shohim këtë kronik që kanë bërë kolegët ton Dagda. Pamundura ka ndodhur në qytetin e Ferizajt. Një qytetar nga ky qytet në jug të Kosovës për herë të parë ka thënë fjalën po e jo p. Aksidentale apo me qëllim, zoti Fis Ferizajlia ka thënë fjalën e cila ka ngjallur shumë kritika në rrethin e tij. Për më shumë, ndiqni kronikën në vazhdim. Jo më konë të nejtë një natë ka shpia, edhe po vje boba po ma ban, a ke hangër bëk, edhe pi thamë pu, edhe veç kur jenë nolë krejtë të më këqyrë, ashtë të. Më falni, e jenë nolë të më këqyrë kejtë, se të ushtru për detë me thonë, a pide, edhe shumë mirë o bonë, në fundë, ma në fundë tash pu, se gjithë po ta mësu me thonë, pu, ju, e qështë të gjithë më thejshën kejtë pu, ju, e kësë pikë toshit ashtë i kanë dru situata, mo, mui me thonë edhe që s'jam i Ferizajit. Oh, super! Pare emocion, me shumë. Ishte drithrus. Po, po, po. Ishte dhe lot, pra, atë që duhet këtë gjithë ma. Po, pra. Wow! Po, historike. Po, jo përmë. Pyrë. Po, përnaj, duen titrat në gjitha këto raste. Jo, më, e, ta, më në shruen vetëm i Ferizajt. Ja, më ndërkom të ne. Dhe më thënë të trashmetosh panajot barkën pa titra, dhe t'i apë shvinë e Kosovës me titra dhe t'kesh fantazi, dhe më. Kim, gogjaj, gogjaj fantazi kishtë. Po. Do mos kërtoj mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Ose kur thuhet mengu, mengu, duhet me titra, mengu, duhet me titra. Janë gjitha këto që ndodhë. Dhe e pas taj këta shkodrate e ndjesin fare këtë punë kërë thonë si ke njëtë. Duhet pa tjetët titrat. Si e gdhirë. Po, me letrën të duar. Dhe fjalla me u gdhi. A, si ta përkëthejmë. Në Kosovë ka kuptim në parë. No. Po. E kam bërë një këtë gafë, kur isha në i transmitim të drejtë për drejtë. Dhe ishim përzjedhje. Po, e theti, si u gdhitë. Si u gdhitë. E lidhja parë, e dytë, e tretë, anë tha, e bodhë. I morën vesh të gjithë si ka shkohë. Ka i moment që duhet ndajë. Po. Nesë. Gjëra që ndodhin.
Pas pak në studio, Nea Metou, Eri Kërçiku dhe Sirio Dafa. Janë të tre nxënës të gjimnazeve. Ne jo ne kemi pasur edhe më herët në studio, ka qenë vjet, sepse është për herë disa që ajo fiton medalje në Preolimpiada, është beracia ime, Nea. Do të vitë Eriku dhe Sirio, janë nxënës që kanë marrë pjesë në Olimpiadën Ballkanike të Matematikës, e cila është zhvilluar në Turqi, dhe më sa duket, nxënësit shqiptarë gjithmonë triumfojnë dhe nuk kthehen asnjëherë pa medalje. Këtë herë, Sirio Dafa ka fituar medaljen e bronzë, ndërsa Nea dhe Eriku kanë marrë medaljen deri. Janë tre të rinj pasionuar pas matematikës, do të tregojnë eksperiencat e tyre, por edhe numrin e shumë të medaljeve që kanë marrë në këto olimpiada, planet e tyre për të ardhmen e çdo gjë. Mirë, bukur shumë, por këta nuk do na bëjmë pyetjen e kamata. Jo. Se janë përgatitur shumë sipas daljes djeshme të lulit, janë përgatitur e di gjithë tabelën e shumëzimit. Ja kam ndaluar të bëjmë pyetjen sot. Okej, në rregull. Një shifër ose dy shifrë? Për ta fillojmë nga ato një shifrat, 7-7-22 e din gjithë tani, dhe nuk kam, kanë ndru regullat e librave e këshu me ratë. Pastaj në studio, do tjetë Vasilika Tafa, drejtore botimeve Ombra GVG, do na prezentoj kolanën e librave 15 pyetje, dhe në Shqip janë 4 libra të autorit Pier Domenico Bacalario, dhe këto libra i ka përkthyer Gim Doksani, që është një Shqiprus i jashtë zakonshëm. Do flasim, për këto janë libra për fëmijë. Shumë interesant ishte. Mëtej. Nëse ne shohim veten në pasqyrë, kujdes në pasqyrë, jo në telefon me filtra, mund të kuptojmë që mund të vuajm nga disa shqetësime të brendshme të organeve tona. Fytyra është pasqyra e shqetësimeve të brendshme të trupit. A, të brendshme të trupit. Nëse për shembull, nëse ke brendshme ke parasysh organet e brendshme që nuk duken. Ai mirë, na rre. Nëse kam i pyetur, unë do t'ja bëjmë dhe imazheri si besoj. Po në momentin që një person mund të ketë bërë ndërhyrje, a shfaqen shqetësimet? Shfaqen. Sigurisht që po, lëkura mbetet e njëjta. Unë kam lexuar disa intervista nga këto gocat e showbizit, i thonë jemi gjithë ujë dhe sapun. Po, pra po. Ashtu duket. Po, lëkura është ajo. Po. Rregullohet forma e gjërave, por tipa është njëjta. Atje, nëse ne i kemi parë ndryshe dikur, nuk mbajmë mend ne, do të vuajmë ne nga ke optika jote ka qenë gabim. Ka qenë telefoni jo shumë i mirë. Jo, më jo, janë shenjat e para të Alzheimerit. Për shembull, bora përmendi hundën, nëse na skuqet hunda, mund të kemi probleme me zemrën. Po pse e bëre këtë punë pyetjen këtë shembullin e hundës apo për inatrom? E përmendi bora. Jo, tani kam përmendur në. Nëse ja ka bërë bora nuk kam kam pasur një puçer. A ke pasur tu? Po. Edhe kam pasur. Po pas kam problem nga zemra, unë zemrën e kam top. Po kur del këtu do më ça problem. Ne kemi operuar s'na dalë me puçrën. Aty nuk dallohesh fare që e ke operuar, do. Po të kemi shi gjithë arkivin e vjetër. Shiko. Të triunë kujdesen këta ta fshehin, do të kemi në rregull. Çështja është të dallohet ndërhyrja, se po s'u dallohat shkurtim ka. Është qartë, është qartë. Nëse kemi vetulla të rralluara për shembull, kujdes me kolesterolin. Me zotin Gjina, domethënë deri këtu do. Nëse për gjitha këto do flasim në studio me doktor Luciano Bardhin, është mjek imazhëri. Mirë shumë. Më pas do shkojmë në Spanjë. Pse? Do gatuajm tacos. Pite me mish të grirë. Ah, pite me mish grirë. Ka përbërës shumë. Fajt, për gjyshja ime ka gatu gjithë jetë, nuk e dija që na bënte tacos. Tani, unë kam shkarkuar foton klasike të tacos. Por, nuk do dali kështu. Por, Florenca, nuk do ta kthej kështu petë. Nuk do ta kthej se nuk di, apo di. Di, po do pak më shumë ko. Do pak më shumë ko. Na duen 4 dej në 5 pite, na duen 200 gram mish të grirë. Po se me gjitha ABC-n do mbajmë ne me pite. Tre qereku i këtyre s'na flasin. Po i ham vet ne, bëjmë vet, ham vet. Po jo pra tani, dhe hapim pite vetëm atyre që na flasin. 2-3 veta janë gjithse. Shiko, mund të japim, të rregullojmë gjërat. Që të ne tregojmë që jemi zemër mirë. E qartë. Do lëshuar. Do mbushën pastaj me qep të kuqe, kjo recetë do patjetër qep të kuqe. Do patjetër qep të kuqe. Majdanos pastaj, çfarë janë këto tahini, salcosi, ka shumë gjëra. Një recetë që kushton. Kjo historia interesave jashtë interesave familjare, nëse ju kujtohet. Nuk kujtohet, nuk kujtohet. Kush e harron atë? Se harroja sun, që e kishte shkruajt brenda, më lexohet tamam. Nesër. Demi dhe shigjetari. Ta kam çfarë kemë ne? Ti e Luani po rrim. Ne kemi dy gojën, do nuk flasim më. Tani, demët në punë dhe në dashuri, kujdes, të ruhen nga provokimet. Çe të provokojnë? Po. Ta të kopi kështu thot. Mos janë ata dy që të flasin që të provokojnë? Nuk vlen se është Luani. Po kë provokojnë ka? Në punën
Në pun kolegët, në dashuri. Jo, ju, okay. Ju që keni mbirëm ndemi, mund të jeni prej provokimeve sot. Nuk kemi as gratë xheloze. Po, ne ti pranojmë provokimet apo mos ti pranojmë? Tani mirë është mos i pranoni. A, yeah. Po a, nëse i pranojmë nuk është dajkë. Atë uani pasojat. A. Po ama është vetëm për sot, ne me që kemi është për orën, dhe në orën 6. Dhe në orën 6 në Milan. Prenotoni, prenotoni online dhoma të hotelit. Oh. Okay. Më tej, pastaj. Ndërsa shigjetarët po mendojnë që tani për të pasur një verë të zjartë, temperatura do rritë, nuk do ketë shimë dhe do ja dalin. Se kuptohet. Shigjetarët po bën plane për të patur një temperaturë të rritën edhe për ne të tjerët. Domthonë nuk rriten vetëm për shigjetarët. Po ata kanë një defekt pra. Ti s'bën plane, as u s'bën plane, bën plane ata që janë të kësaj shenje. Domthonë duhet bëjmë plane. Ne kanë nisur që sot. Që ka dita. Si puna lulit dje. Si puna lulit dje që ka bërë plane. Tani planet mund t'i bëjnë të gjithë, po varet kujt ia jep Zoti të realizohen. Doktorit ia jep. Plan, realizohen keq, për realizohen. A e s'kishtë në plan, rikthimet, po? Ja, dhe në plan e padash. Si e kishtë e mina i këngtari grek, dje? Nikos Vertis, wow. E pe kishtë ardhur, kishtë ardhur që dje? Si ka ardhë vete? Në këmë. Kito se e kishtë me lidhje e këshu direkt? Jo, jo, ka ardhur që dje, kishtë marrë një su të shmim, si të shmirë në këto që vinë. Që të shmimi? Êshtë java greke, qelsin e qytetit. Drynit. Nuk lam njeriu të pa edhe në qelsat e këtij qyteti. Po, veç vetë se kemi shemi këtu. A pse e priti Lali? E priti Lali, patjetër. E priti Lali. Atë është këngëtar i mirë, domethënë Lali merr vesh me kjo. Dhe ky është, domethënë, sold out. Sold out, domethënë, nuk e di tani. Tani u kam, këta e kanë marrë vesh gjithë, po gjithsesi, domethënë nuk ka të krahasuar, se kishte edhe emrin Nikos. Nuk ka të krahasuar me Nikos something. Por Diana ka lënë Tina Turner. Po, lajm i hidhur. Shumë. Kuptohet, po të kishte ardhur, ndoshta nuk do e hapnim Chelsea-n, po gjithsesi, domethënë është ne jemi brezi i Tina Turner. Kishte qenë shumë pranë na Fenesh në Spicer. Legend, ka qenë. Tina Turner është prej vitesh jeton në Zvicër. Po. Madje ka hequr dorë nga pasaporta amerikane për të marrë të zviceriane, martesa e dytë e saj. Dhe ka ndruar jetën moshën 83 vjeçare. 83 vjeç bëhet 84. Domethënë kjo është arsyeja që meqë hoqi dorë nga pasaporta amerikane është këngëtare më e preferuar në Selim Blu. Dhe Tina Turner ka 12 çmime Grammy. 300 milion disje të shitura. Hite pa fund, domethënë. Por që për shembull mua pëlqen këngë Steamy Windows, është fantastike, domethënë shumë erotike si këngë. Edhe këmbuar çdo gjë, jazz, soul, rock and roll, blues, domethënë nuk ka këndu muzikë etnike greke, nuk e ka pas të fat, prandaj edhe në Shqipëri nuk është më e preferuara, por gjithsesi mbetet e jashtëzakonshme. Ne do bëjmë një homazh me një këngë që në fakt kjo nuk i ka shkruar këngët vet, domethënë i shkruan të tjerët edhe këtë këngë ja ka shkruar Mark Knopfler, është një kitarist britanik që ndoshta i bie edhe buzukut, po Benjit i bie, Benjit, sepse mbasi bëri karrierë me grupin Dire Straits, pastaj vazhdoi me ka themeluar grupe folk irlandeze. Pra nga Tina Turner ne tani do dëgjojmë Private Dancer. Është një, edhe tekstin e ka shumë bukur. Gjithë burrat një surat kanë, thonë. Ne ka gjithë. Të gjithë vinë në të njëjtin vend, gjithë burrat një surat kanë, por unë nuk i shoh se